Djerrëth orës 14 në stacionin policor në Tetov, 64 vjeçarit A nga fshati Pirok, i punësuar në ndërmarrjen komunale publiku i Sillsi në Tetov, ka denoncuar se derisa ka qenë në vendin e punës, ka qenë i sulmuar nga personi në I nga Tetova. Merren masat për zbardhjen e plot të rastit. Të njëjtën ditë në orët e mesditës në stacionin policor në Tetov, 29 vjeçari BN nga Tetova ka denoncuar se ka qenë i sulmuar me mjet prej druri nga i punësuari në një objekt hotelerik në qendrën tregtare që gjendet në rrugën Vidoja Smilevski Bato në Tetov. Lidhur me këtë rast, në ora 15 në stacionin policor në Tetov, vetë është paraqitur 24 vjeçari SB nga fshati Brodeci i Tetovës. Punohet në zbardhjen e plotë të këtij rasti. Ndërkohë të njëjtën ditë, po në orët e mbrëmjes, në stacionin policor në Gostivar është arrestuar 35 vjeçari KF nga Gostivari për shkak se ka kryer vepër penale, vjedhje të rënd dhe gjatë kontrollit të kryer tek ai janë gjetur mjetet të cilë të rridhin nga kjo vepër penale. Pas dokumentimit të rasti, do të pasoj dhe parashtresa adekuate. Dite e djeshme dhe në Gostivar nuk ka qene qetë. Rreth orës 14:30 minuta në stacionin policor në Gostivar, është denoncuar se në një hangar për bagëti dhe hapësirat ndimse të hangarit, ka shpërtyr zjarr ku janë djegur bar për bagëti dhe mjetet të ndryshme pune. Nga në ekipit të zjarfikësve të Gostivarit, zjarri është lokalizuar në tërsi. Dje po ashtu, po në orët e mbrëmjes ka ndotur edhe një arrestim. Fjala është për 33 vjeçarin BB nga Gostivari, i cili është arrestuar për shkak se nuk e ka respektuar vendimin gjyqësor nga gjykata themelore e Gostivarit për vuajtje të masës së paraburgimit shtëpiak dhe gjatë kontrollit të kryer tek ai është gjetur marijuan. Punohet në zbardhjen e plot të rastit.